këto momente, zotin Saljani. Në këto momente kam kolegen Sara Demushi në drejtorinë e Tiranës për të mësuar diçka më shumë çfarë po ndodh. Sara, të përshëndes. Kishim pamjet e zotit Saljani vetëm në makinë në avërsi të drejtorisë së Tiranës. E shikon atje rrotull, pritet që të vendosërohet apo jo? Në fakt edhe gjatë ditës së sotme teksa gjykata e apelit të juridiksionit të përgjithshëm ka dhënë edhe vendimin sa i përket dosjes Babale, ka qenë vetë deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani, i cili është shprehur se do të vetë dorëzohet vetë ditën e sotme, por ndërkohë vetëm pak minuta më parë kemi parë se pikërisht në zonën e Myslimshyrit ishte duke drejtuar i vetëm automjetin ku ka koluar në fakt edhe është edhe banesa e tij shumë pranë drejtorisë së Tiranës, ndërkohë nga ana tjetër bëhet me dije me burime konfidenciale pohojnë se ende nga e policisë nuk është marrë vendimi për të kryer edhe ekzekutimin e vendimit që është marrë ditën e sotme nga gjykata e apelit. Ndërkohë kujtojmë se në fakt është pikërisht sa i përket procedurës do të jetë prokurori i çështjes Arben Qose i cili merr vendimin nga gjykata juridiksionit të përgjithshëm të apelit, më pas ja dërgon prokurorisë së shkallës së parë dhe sektori i ekzekutimeve të vendimeve bën më njëherë ekzekutimin i ndihmuar gjithashtu nga ana uniformave blu. Por siç e theksova edhe më herët, ende ky vendim për të bërë të mundur gjatë ditës së sotme sa i përket asaj çfarë vendosi gjykata e apelit dënimin me një vit të deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani mbetet për të parë në minutat në vijim nëse do të kemi pikërisht ekzekutimin e këtij vendimi në banesën e deputetit të Partisë Demokratike apo do të jetë pikërisht ky i fundit i cili pavarësisht se më herët ka deklaruar para mediave se do të vetë dorëzohet në polici por e theksoi janë pikërisht në procedura që janë duke u bërë, por nga ana e policisë ende nuk është marrë një vendim për të bërë të mundur edhe ekzekutimin e masës së sigurisë arrest me burg e vendosur nga ana e gjykatës së apelit. Më herët është diskutuar edhe sa i përket mënyrës se si do të bëhej edhe ky ekzekutim, duke qenë se zoti Saljani është ende është deputet i Parlamentit të Shqipërisë, por në këto kushte, duke qenë se kemi të bëjmë me një vendim të formës së prerë, nuk pritet që të kemi heqje të imunitetit ndryshe sa që kemi parë me deputetët e mëparshëm të kuvendit të Shqipërisë. Po, Sara, faleminderit shumë. Na bëjmë dije nëse do të kesh informacionet tjera për sa i përket zotit Saljani. Pam edhe nga pamjet është pari vetëm në makinë, në fakt në avërsi të drejtorisë policisë Tiranës. Ndoshta me shumë gjasa do të vendosërohet, por megjithatë, siç edhe konfirmoi Sara Demushi, duket se pikërisht në këtë zonë deputeti Saljani ka edhe banesën e ti. Mirë, nuk e di nëse a kemi në këto momente, po, jemi nga momentin moment për të pritur reagimin e nënkryetarit të Partisë Demokratike, zotit Luciano Boçi, përsa i përket mbledhjes si e zakonshme, ashtu siç paralajmëroi edhe kreu i grupit parlamentar, zoti Bardhi, do të ketë një mbledhje kryesie brënda ditës së sotme përsa i përket këti vendimit të gjykatës pra dënimit me një vit burgë.